Tani, kush është një pikturë që na ndihmon të kemi balancë, si të jemi të vërtetë, po gjithashtu si të jemi të dashur. Edhe e vërteta është kjo, është kryqi. Kryqi mbi të cilën Jezusi u kryqëzua, është piktura më e mirë që na ndihmon për të patur balancën me të vërtetën edhe dashurinë. Tani pse? Në kryq, çfarë na thotë Perëndia? Në kryq, Perëndia na thotë që ti je mëkatar, je i ndarë nga prezenca ime, nuk u ka rëndësi se çfarë bën, nuk je i aftë të falësh ose të ofrosh diçka që mëkatet të falen. Tani, në qoftë se kryqi do ishte vetëm këtë, nuk ishte lajm i mirë, se e dimë, po s'ka shpresë. Tani dashuria është kjo. Dashuria, për shkak se Perëndia është i dashur, edhe i mëshirshëm, ai u bë një si ne, erdhi pagoi mëkatin tonë, vdiq edhe u ringjall. Kështu që e shikojmë balancën, do balanca është e vërteta me dashurinë. E vërteta është që jemi mëkatarë, jemi të ndarë, por Perëndia na do edhe nuk na la atje. Tani, nëpërmjet besimit, kemi mundësi të bashkohemi me Perëndinë, por edhe të ecim, të ecim me Perëndinë. Kështu që kjo është ajo balanca, balanca që e shoh. Tani.